Lartë fare kjo. Çne kështu? Ke kompjuterin shpiti kusho? Erdi! Po jap një USB, ta ardhë në USB. Ke kompjuterin shpiti? Ta ardhë në USB. Se në WhatsApp nuk hiven, mbi 7 minuta. Se ka shumë... Lartë kes. Kam. Të lusë më bërë në të? Ive, jepi e vitu. Mira, bëna, Flora, më mirë, shmirë, më mirë, a ishte bëtë fare e ti. Ky që ka këshu. Di që atë bënë pare, ta kanë, di që atë bënë a i ti. Voltish! Sa kërceva e mi. Sa kërceva e rajore, ha? O shme në mafë, a i duke të në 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 mafë në e ju. Këtë a i. Mustelere, Vimeria. Ja, ngullu mbi çakun. Shumë i mirë të mbrojtë. Asta e vaj. Bla! Super top, Iza! Gute shifsh! Shmi mirai, ha? Dani, mi-a făcut, Monica,
Ku është lata? Asistenti Durrës? Lata? Nuk u. Sa futi ai?